Zonja dhe Sëtrim Mirserde në programin e fëmijeve në emër të hyjeve, edicioni 2. Para juve sot do të jetë një koqir sala B me koreografe Medina Kolici, programi cili do të ketë edhe musafir tëftuar të valës populore, nga shumë i deruar profesor koreograf Skender Faqi, me grupin Shoqëria Kulturore Artistike Minatori Ri, profesor koreograf Nasmin Gashi, me grupin qëndror Qendra Kulturore e Fëmijeve Prishtinë, si edhe pjesëmarrës në grupin e baletit Passion Dance, koreografe Genta Hoxha. Balerinat e salës B në mbikëqyrjen e koreografes Medina Kolici performuan në ritmin e këngës Baresha.
para ju që të vijan sonë zikodhe dhe minaturi, dhe rajson dhe shumë të respektuar, dikuet së shumë shpijeve në grupë moshat e ndryshme. I themeluar në vitin 2004, drejtuar nga Skender Faqi, drejtori dhe koreograf. Thank you.
Sala B, Genotime Premium King, Four Point by Sheraton Hotel, Kabashi Art Gallery, Uyru Boba, Anea Accessor, Pesa Security, Orbit Center, De Facto, dhe sponsori mediale të vënjë. Balerina të salës B, në mbiqyrin e koreografës Medina Kolici, performuan pikën e 20 princeshave.
tani në skendu të vinë vajzat e pasion dance në një big baleti klasik me koreografe Glinda Hoxha. Thank you.
është rëllë në veta, pra të rëshëm në tokë me pikën e tëre. The stars are dancing. Zonja dhe Sëprim, para ju është qendra kulturore e fëmijëve Prishtina, me koreograf Nazem Gashi. Thank you.
Valzimi është një art, zato andrën të nda dhe në gjepita. Valzimi i fundit nga grupi Balletit Sola B, punuar nga koreografja Medina Kolicit.